السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Një pyetje tjetër nga një pyes, thot si të reagoj, thot kur një person i familjes sa të fol keq për mu dhe bart fjalë, thot sa që thot shkakton stres të madh, probleme të mëdha, nuk e ndi veten mirë kështu me radhë. Bismillah, alhamdulillah, wahdahu wa ba'd. Reagimi jëtë kish me qenë që mas pari me pas për asysh se a i ka bo zullon vetës, të si ke bo ati zullon kur gjë heq. Anaj nuk i nevoj me u stresu, edhe nuk i nevoj me lo vetën, se marrë dhejnë gjatë gjendjeve që me ndiku të këti shpirtëresht e emocionalisht, apo diçka tjetër më shumë. Mirë po, aja që ka kërkot për te, është që me shkaru vetën, që fëse kënë dëgju se është barë fjallë për ty, dhe të është me reagu me njëherë, me shkaru vetën, me thëmë. Dhe shërimin e bën në mënyrë më të mirë, më të butë, me argumente, duke tregu se ajo që është thënë për ty nuk është e vërtetë. Kurse ata të cilët kanë bërë fjalë për ty, cilët nuk janë të vërteta, është mirë me i këshillu, me folë me ta, me qenë i hapur me ta, edhe me tregu rrezikun e bartës fjalëve. Rreziku i bartës fjalëve është shumë i madh në shoqëri. Dhe Islami i ka trajtuar bartjen e fjalëve në mënyrën më kërcënuese, më qortuese. Saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar me një hadith se kur ka kaluar pran murit të një varreze, do të thotë pran disa varreve, i ka ndëgjuar një z, dy zëra, një prej tyre ka thonë është zëri i një personi i cili po ndëshkohet për shkak gjunaje të bartës fjalëve sa ka qenë gjallë. Sa ka qenë gjallë, ka bartë fjalët. Bartës i madhë i fjalëve. Ndëshkimi për to para heritë të është varë, ndëshkim. Djetarë kanë qonë, ka thonë qka? Ka thonën, bartëja e fjalëve është për gjunaheve të maja, nuk është për gjunaheve të vogla. Prej gjunaheve të maja, sepse bartëja e fjalëve prish njerëzit i prish. I ndonë njerëzit, i ndonë të dashurit në mes vete. Kështu me radhë. A në është gjuna i madhë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, nuk o të ndëshku për diçka tjetër, po për shkak se i ka bërë fjalë në mesin e njerëzve. Ka shpif. Ka filoni, ka thonë për ty kështu, filoni, ka thonë për ty kështu. Do të thotë gjuna i madhë. Me një ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, la yadkhulul jannata namam. Do nuk ka më hyrë në xhenet borsi fjalëve. Nuk ka më hyrë në xhenet borsi fjalëve. Do të përkërsonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ki kujdes. Së është mëkat i madh, është mëkat shumë i përhapur në mesin e njerëzve. Nuk i kanë dërt njerëzve, sidomos ata që kanë qëllime të këqija, kanë smirë, xhelozi, kanë mbledh ndaj dikujt pa krufa arsye, pa krufa nevoje, po nuk kanë qef që kur e shohin dikush që ka sukses në jetën e tij të përditshme apo ka devotshmëri kështu me radhë, çka mundohen me shpirt për to me bërë fjalë në të ktirt, në mënyrë që me i dha mi largu njerëzit prej tina, se nuk ka qef me pa mirë ato. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot aty lajmëro se kush janë njerëzit më të këqij. Kush janë njerëzit më të këqij? Thot shoktë tina thon, ja po ja rasulullah, tregona kush janë ata? Thot njerëzit më të këqij thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam janë ata të cilët i bartin fjalët. Ata të cilët i bartin fjalë me qëllime të këqija. Me qëllime të këqija. Për kësht ka robi do të më pas kujdes dhe më urujt për këtim kati, po ati që e sprovu. Me ata të ofër më të, me të regu, me këshillu se këtë punë që një të i bohë, jo, jeni të i bohë keq vetit. Ju keni me ndëshku për këtë punë, jo një mëni me mbo të dëmë, në këtë dynja mu, me mda prej një dashra miri, prej një miko, apo prej dikujt, adhe, mi po, ajo, a i dëmë është i përkëshëm, a i dëmë i përkëshëm, edhe mu në kompenzohet në heret. Mi po, jo, keni me ndëshku për këtë bëgat, në varë dhe në heret. Në varë dhe në heret. Por shka keni kujdes, runo, se nuk ja du të keqen ju e përkontra zire, pëse ju më keni bo zëllon mua. Allah zëllë në ruajt për atyre të cilët kanë zili, smirë, për atyre se nuk da i dëndë miren, për atyre të cilët i bartin fjallët për damin ton, për zëllumin ton. O sallallahu ala nëbina Muhammed, o ahiru da'wan, alhamdulillahi rabbil alamin.